Koza Grushimi! O, burri kurvs! O, djali kurvs! O, Denaro, o, do ta shim byth! O, do ta shi djalin e nimit byth byth, sa më të shim. Qif sharëp se e ka bo djali, atë djalin e vet. Nuk e do mua më të shim, o të qif sharëp. O, Koza Grushimi! O, djali kurvs! O, burri kurvs! O, të qifsha Denisën birë bythës. Do të qi Denisën, o pjell motre. Jam të arë me shkërdhi Denisën, o kozak pjell motre. O, aj Denis, hape pjell zë të fuskari, më qifsha e rëp. O të qifsha në erën e familjes. O, i kara kurv TikTokut. Shkërdhefsha rëp, o kozak braçi. Derisa të qiva motrën, derisa të qi grun, o rëpshim. Derisa të qi të narën byth, do të shkërdhej grun shtatzan, do të dështoj grun, o rëpshim. Do të dështoj grun më qifsha motrën. O të shkërdhefsha në erën e familjes. O kozak do të qi rëp, do të vras familje më qifsha motrën. O të shkërdhefsha në erën e gruset, nënset, motrës e që të kesh. Ta qifsha të behije kurven. Ta shkërdhej behijen. Ta qi familjen, o motrë qi. O të shkërdhefsha rëp në birë pillit. O të qifsha racën. O kozak motër qimi. Mere karin goj, o të qifsha rëp. Thuj ta hakarin. Thuj ki thon Fabio Dushkut. Thuj ta hakarin se qiva rëp. Haje karin se kur atë Denisa më qifsha rëp se ja qën, ja qën shokve më qifsha rëp gru. O të qifsha rëp. Më ti ja qifsha rëp. O kozak dërqimi. O të shkërdhefsha gru në birë byllës se më zorën natën më rëpqim. A koza Grushimi! O, burri kurvs! O, djali kurvs! O, Denaro, o, do ta shim byth! O, do ta shi djalin e nimit birë bythës, sa më të shim. Qif sharëp se e ka bo djali, atë djalin e vet. Nuk e do mua më të shim, o të qif sharëp. O, koza Grushimi! O, djali kurvs! O, burri kurvs! O, të qifsha Denisën birë bythës. Do të qi Denisën, o pjell motre. Jam të arë me shkërdhi Denisën, o kozak pjell motre. O, aj Denis, hape pjell zë të fuskari, më qifsha e rëp. O të qifsha në erën e familjes. O, i kara kurv TikTokut. Shkërdhefsha rëp, o kozak braçi. Derisa të qiva motrën, derisa të qi grun, o rëpshim. Derisa të qi të narën byth, do të shkërdhej grun shtatzan, do të dështoj grun, o rëpshim. Do të dështoj grun më qifsha motrën. O të shkërdhefsha në erën e familjes. O kozak do të qi rëp, do të vras familje më qifsha motrën. O të shkërdhefsha në erën e gruset, nënset, motrës e që të kesh. Ta qifsha të behije kurven. Ta shkërdhej behijen. Ta qi familjen, o motrë qi. O të shkërdhefsha rëp në birë pillit. O të qifsha racën. O kozak motër qimi. Mere karin goj, o të qifsha rëp. Thuj ta hakarin. Thuj ki thon Fabio Dushkut. Thuj ta hakarin se qiva rëp. Haje karin se kur atë Denisa më qifsha rëp se ja qën, ja qën shokve më qifsha rëp gru. O të qifsha rëp. Më ti ja qifsha rëp. O kozak dërqimi. O të shkërdhefsha gru në birë byllës se më zorën natën më rëpqim. A koza Grushimi! O, burri kurvs! O, djali kurvs! O, Denaro, o, do ta shim byth! O, do ta shi djalin e nimit birë bythës, sa më të shim. Qifsha rëp se e ka bo djali, atë djalin e vet. Nuk e do mua më të shim, o të qifsha rëp. O, koza Grushimi! O, djali kurvs! O, burri kurvs! O, të qifsha Denisën birë bythës. Do të qi Denisën, o pjell motre. Jam të arë me shkërdhi Denisën, o kozak pjell motre. O, aj Denis, hape pjell zë të fuskari, më qifsha e rëp. O të qifsha në erën e familjes. O, i kara kurv TikTokut. Shkërdhefsha rëp, o kozak braçi. Derisa të qiva motrën, derisa të qi grun, o rëpshim. Derisa të qi të narën byth, do të shkërdhej grun shtatzan, do të dështoj grun, o rëpshim. Do të dështoj grun më qifsha motrën. O të shkërdhefsha në erën e familjes. O kozak do të qi rëp, do të vras familje më qifsha motrën. O të shkërdhefsha në erën e gruset, nënset, motrës e që të kesh. Ta qifsha të behije kurven. Ta shkërdhej behijen. Ta qi familjen, o motrë qi. O të shkërdhefsha rëp në birë pillit. O të qifsha racën. O kozak motër qimi. Mere karin goj, o të qifsha rëp. Thuj ta hakarin. Thuj ki thon Fabio Dushkut. Thuj ta hakarin se qiva rëp. Haje karin se kur atë Denisa më qifsha rëp se ja qën, ja qën shokve më qifsha rëp gru. O të qifsha rëp. Më ti ja qifsha rëp. O kozak dërqimi. O të shkërdhefsha gru në birë byllës se më zorën natën më rëpqim.